Mirësia e Allahut është në dinin Islam, sepse dinin Islam Allahu e don. Allahun ta madherojmë, me ta falendrojmë dhe vetëm atij sexhden t'i bojmë. Mirësia e Allahut është në dinin Islam, sepse dinin Islam Allahu e don. Allahun ta madherojmë, me ta falendrojmë dhe vetëm atij sexhden t'i bojmë. Askënd përveç tij mos ta adhurojmë. Allahu është mëshirues dhe mëshirbërës. Falenderimi i takon vetëm atij, se Allahu në këtë botë krejve na krijoi. Se Allahu me të mira ne na begatoi, se Allahu në rrugë të drejtë gjithë ne na udhëzoi. Mirësia e Allahut është në dinin Islam, sepse dinin Islam Allahu e don. Allahun ta madherojmë, me ta falendrojmë dhe vetëm atij sexhden t'i bojmë. Allahu është sundues në ditën e gjykimit, i mjerë qoftë ai që rrugën e tij nuk e ndjek. Hidhrimi i Allahut ndaj tij është i ashpër, zjarri i xhehenemit atë po e pret. Ai që rrugën e Allahut të madhruar e ndjek, xhenneti Allahut atë po e pret. Mirësia e Allahut është në dinin Islam, sepse dinin Islam Allahu e don. Allahun ta madherojmë, me ta falendrojmë dhe vetëm atij sexhden t'i bojmë. Mirësia e Allahut është në dinin Islam, sepse dinin Islam Allahu e don. Allahun ta madherojmë, me ta falendrojmë.